shkruam frok çupi. Ja ku jemi, çfarë po ndodh me temën nano, po me temën kthimi i PD-s në ditën e parë, po me dilemat nëse do të kandidojnë për deputet heronjë të rrem, të gjitha gjurmët na çojnë në një skenë fshatçe ku Master X nisë lidh grykën e thesit, ka që ishte për këtë stin, duke sigur gjithë periuda prej 3 dekada e demokraci son, ka zbritur në fusha dhe po mbledh duajt e të korrave. Ka që ishte demokracia që më shumë na mundoj me iden se me vetë eksistencën e saj. Çfarë qëndron pas fenomenit nano? Fatos Nano po projektohet si president i ardhshëm i Republikës son. Kjo është Fatos Nano, kryetari i Partisë Socialiste në opozitë dhe kryeministër i Republikës, është i vetmi i burgosur politik në epokën e demokracisë. Këtë e pranuan të gjitha forumet e larta të Bashkimit Evropian, gjykatat, mediat, kishat dhe vetë pushteti që e burgosi dhe që sot ndodhet në opozitë. Kur pushteti i dal nga ëndra demokratike, PD, burgosi kundërshtarin politik, krejt për motive politike, që në atë moment e lidhi qafën me bishtin e vet dhe po e mbyste. Në atë moment u kujtuaj që të afronte viktimën e vet në disa takime që i quajti negociata dhe me kaq mendoi se i lau duart nga ndryshku i prangave. Nano ne paketoi mirë e mirë, e la në harrez dhe e mori rrugën drejt revanshit të ri. Viktima mbeti atje, ndërsa autori në maj. E njëjta gjë kishte ndodhur edhe në raste të tjerë të mëdhenj kur të burgosurit politik i zun bishtin regjimit që i kishte dhunuar, por kjo ndodhi jo në sisteme demokratike. Ndodhi për shembull në Afrikën e Jugut të apartheidit me Nelson Mandelën, i cili nga i burgosur u kthye në president të vendit. Ndodhi edhe me Pjetër Arbnorin, i cili nga i burgosur politik u kthye në president të parlamentit të Shqipërisë. Por edhe Pjetri ishte burgosur politikisht nga diktatura komuniste, më egra që provoi Evropa lindore. Dërsa në rastin e fundit, Nano është i burgosur politik në periudhën e regjimit antikomunist që e quajtëm demokraci. Ai duhet marr fronin e kryetarit të shtetit, me se s'bën, se përndryshe demokracia mbetet e pakorrektuar ose non-existente. Edhe në momentin kur Nano do të bëhet presidenti i Republikës, vetakti do ta kthejë demokracinë aty ku ishte, në pikën 0. Kjo është hera e dytë kur ndodh që viktima kthehet në majtë të piramidës së shtetit, teksa diktatori i tij është ende gjallë. Madje në funksione politike. Hera tjetër ndodhi me Mandelon, kur presidenti jugoafrikan ja lëshoi vendin për së gjalli. Po me kthimin e PD-s në ditën e parë të lindjes, në fakt jo tamam në ditën e lindjes, lindja për së dyti do të kishte me vete disa shpresa. Partia Demokratike në vitin 2019 e lëshoi për tokë ngrehinën e saj, doli nga parlamenti dhe deklaroi se më gjeni në rrugë. Në rrugë, edhe bleta e re nëse nuk gjen shpejt zgjua, vdes ose e gërsuar ose e vetvrar. Që nga dita kur PD lëshoi mandatet, provua se si të ishte, si të mos ishte, kjo nuk ka ndonjë lidhje me demokracinë. Demokracia, sipas kësaj optike dhe vetësjelljes së liderëve të PD-s, shpalli të panevojshme agregatin që nisi jetë në fillesat e demokracisë. Kështu u kthye demokracia në bazën e saj të anarkisë, duke zënë shkas nga dorëzimi. PD që e detyruar dje të mblidhte 400.000 firma, ai sa u mblodhën në dhjetor 1990 dhe të trokas në derën e KQZ-s për të regjistruar në zgjedhje. Por kjo nuk është më PD e atëhershme. Këtë duhet a thot hapur militantëve të vet. Ajo demokraci që u shpall atëherë u gëlltit po nga bitë vet. Tani kemi një qenie tjetër që ka manipuluar emrin e vet nga një parti pa emër në PD. Po me deputetët gjigantë të politikës, çfarë po ndodh? Në fush kanë zbritur 3 ose 4 elementë që po luftojnë në garë. Elementi i parë është Shtetet e Bashkuara, që për hir të së vërtetës po kërkon aplikimin e një ligji moral në vend të ligjit juridik, për jashtimin e disa politikanëve të mëdhenj si për shembull Berisha dhe Vasili, për shkak se ndodhen në listën e zezë të SBA. Elementi i dytë është ligji ose nuk ekziston deri tani, ose është aq infantil saqë trembet nga viktimat e tij. Deri më sot, me gjithë investimet e mëdha, drejtësia nuk arrin dot të thotë qartë këta që kanë kryer krime shtetërore. Ky e ky ndalohen. Ende nuk kemi arritur në nivelin e kodeve të Hammurabit, mbreti i Babilonisë. Elementi i tretë është frika e vetë Partisë Demokratike për të vendosur sipas drejtësisë. Nëse PD për shembull përjashton kandidimin e kryetarit Berisha, atëherë kryetari Pasardës Basha bie. Nëse ndodhet kundërta, atëherë PD pson goditje të thellë. Jemi prapë në kushtet kur demokracia po ha vetveten. Kjo ndodhi edhe në sistemin kapitalist, edhe në sistemin socialist, edhe në tiranitë e mëdha. Por ndërsa sistemi kapitalist nisi ta hante veten, këtë e bëri për shkak të zhvillimit të teknologjive dhe të përsosjes së marrëdhënieve. Socializmi nisi ta hajë veten që në ditën e parë, kur ndali shpejtësinë dhe eliminoi të bit, ndërsa për demokracinë, modeli ynë duket se është leksioni i parë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.